ndëruar shqiptar, kudo që jeni, ndrojt etnike, apo jashtë tyre në diasporë. Sot në vazhdim të ciklit të emisioneve që kemi planifikuar të bëjmë për dëgjuesit dhe shikuesit shqiptar, do të trajtojmë pjesën e 5 dokumentarit i cili ka të bëjë me identitetin kombëtar të shqiptarëve, sipas një trajtese të bërë nga akademik Kristof Frashëri, në ndërhyrjen e tij që ka bërë midis debatit të realizuar në vitin 2006 midis akademik Recep Çosës edhe shkrimtarit të madh Ismail Kadare. Në vazhdim të këtij emisioni, sipas këtij libri të publikuar që thot debatet, Kristof Frashëri, identiteti kombëtar i shqiptarëve dhe çështjet e tjera, Tiranë 2006, po fillojmë me një citat të kësaj vepre për të qenë sa më racional dhe pa bërë komente. Dëgjuesit dhe shikuesit shqiptarët, kudo që të gjendën, që paraqesin interes për këtë vepër, që nuk kanë pasur mundësi ta kenë, unë po e jap të ligjërat drejt. Pastaj le ta gjykojnë vetë dhe të vendosin se cila është më e drejta dhe më e mira për ta. Në lidhje me këtë, në faqen 17 të këtij libri, titojmë: këto pikpamje na bëjnë të dyshojmë si çdo të shihet më tej, se Ismail Kadareja nuk e njeh sa duhet se cilët kanë qenë komponentët e identitetit kombëtar shqiptar në të kaluarën, se nuk e njeh sa duhet historinë fetare shqiptare, madje as historinë e letërsisë shqipe të bejdëgjive, se më në fund nuk ka dijeni të plot mbi natyrën e islamizmit shqiptar apo ortodoksisë shqiptare apo dhe të katolicizmit shqiptar. Motej në faqen 18 shkruar: pavarësisht në këtë dobësi, Ismail Kadareja ka drejt kur thekson se në sajt e ideologjisë rilindjes kombëtare përbërë si fetar islam, në identitetin kombëtar të shumicës shqiptare erdhi duke u venitur. Veç se pyesim, pse vetëm islam dhe jo dhe komponentet fetar të krishterë, përderisa rilindja kombëtare ishte një lëvizje laike. Sidoqoftë, Ismail Kadareja ka të drejtë kur thotë se me identitetin kombëtar që sot kanë përvetësuar shqiptarët e të gjithë rritë e fetare, kombi shqiptar është i përgatitur për të integruar në bashkimin evropian. Ndryshe me ndonë Recep Çosja, në polemiken me Ismail Kadarejen, pikpami dhe veta për këtë çështje i ka parashtruar në 3 broshura, njëra pas tjetërës. Këtë vit, realiteti i shpërfillur, ideologjia i shpërbërjes dhe të vërtetat e vonora, Toema 2006. Edhe Recep Çosja pranon se dikur identiteti kombëtar shqiptar është gatuar duke patur si komponent fen e krishterë. Ai pranon gjithashtu se feja islame u përqafua nga shumica shqiptarëve gjatë shekujve të sundimit osman. Por ndryshe nga Kadareja, ai ngul këmbë se fetë dhe rritet e sektet fetare pa dallime, islamizmi, ortodoksia, katolicizmi, ndërhyjnë në identitetin kombëtar të shqiptarëve duke u integruar aq thellë në identitetin kombëtar sa dhe në ditët tona janë përbërës të tij. Si rrëdhim, sot mendon ai, kemi një identitet kombëtar të copëzuar si pas rriteve fetare, pra kemi identitet musliman shqiptar, identitet ortodoks shqiptar, identitet katolik shqiptar. Si përfundim, Recep Çosja mendon se shqiptarët janë të përgatitur vetëm për gjysmë për të integruar në identitetin evropian,
kurse gjysma tjetër është fjala sipas tij për shumicën e muslimanëve shqiptarëve është ende e papërgatitur për të përfshirë në familjen evropiane, për faktin se Bashkimi Evropian është një bashkësi popujsh të krishterë. Veç kësaj, edhe Recepcioja përdor në disa raste argumenta të pasakta, të deformuara që nuk kanë vlerë shkencore, të cilat tregojnë se ashtu si Ismail Kadereja dhe ai nuk e njeh sa duhet historinë e Shqipërisë, përfshirë dhe historinë fetare të shqiptarëve. Më të mënyrë të veshtruari, të dy palët gabojnë kur japin rëndësi si përbërjes së identitetit kombëtar shqiptar, pavarësisht se njëherë Ismail Kadereja shefen si përbërjes të identitetit në shekujt e kaluar, kurse tjetër Recepcioja e shek të përbërjes të identitetit edhe në ditët tona. Sikurse do të trajtohet më tej teza Ismail Kadarejës ka nevojë për korrigjim, kurse analiza e Recepciosës është fundekry e gabuar. Të nderuar shqiptar, kjo ishte edhe pjesë e 5. Ju falenderoj për vëmendjen. Jeni të lutur të mos i shpusni kontaktet nga këto video, sepse kanë lidhje organike njëra pas tjetrës, në logjikën e argumentit të Akademik Kristof Rashit. Faleminderit edhe një herë nga unë Kol Marku, studios Itali.